Hudhra esëll të shpëtoni jetën, ja si ta përdorni për të trajtuar këto 5 probleme. Një nga aleatet më të mira për shëndetin tuaj është hudhra, por konsumi i saj me stomakun bosh bën çuditëra për organizmin, sa nuk mund të imagjinoni më parë. Hudhra është një antibiotik dhe antioksidues i fuqishëm. Ajo e mbron stomakun nga infeksionet dhe sëmundjet. Një grua e cila kishte probleme me tensionin e lartë të gjakut, hëngri një kokër hullur çdo ditë esëll në mëngjes. Kjo që e mënyra më e mirë dhe më e sigurt për ta mbajtur tensionin e gjakut nën kontroll. Më e mira nga të gjitha që konsumoni një herë në ditë dhe nuk ka asnjë efekt anësor, siç është në rastin e ilaçeve të ndryshme. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Inflamacionet e të gjitha llojeve mund të parandalohen dhe të lehtësohen me konsumin e hudhrës. Edhe ata që vuajnë nga artriti mund të kenë dobi të jashtëzakonshme nga konsumi i hudhrës. Ngrënia e hudhrës esëll jo vetëm që do ju ndihmojë kundër simptomave të artritit, por edhe kundër dhimbjeve që lidhen me të. Hudhra është shumë e dobishme edhe për mushkërit pasi ju mbron nga një sër komplikacionesh, siç janë edhe probleme të ndryshme respiratore. Hudhra është një nga antibiotikët natyral më të fuqishëm që ka dhuruar natyra për njerëzimin. Hudhra është e mirë kundër infeksioneve, por edhe për uljen e tensionit të lartë të gjakut dhe problemet e kolesterolit. Gjithashtu, si në çdo rast, edhe me përdorimin e saj duhet të tregoni maturi dhe ekuilibër. Teprimi me hudhrën mund të kthehet gjithashtu në një dëm të madh për organizmin. Ndaj ekspertët këshillojnë të konsumoni 1 deri në 2 thelbi hudhër të papërpunuara çdo ditë. Shumë njerëz e duan hudhrën pavarësisht nga aroma e saj. Ajo nuk është vetëm një shtesë e shijshme, por pothuajse mund të shtohet në çdo vak, edhe gjithashtu është e rëndësishme për mirëqenien tuaj. Healthline rendit arsyet kryesore pse duhet të konsumoni hudhra çdo ditë. I mban dhëmbët e shëndetshëm. Ulëmtimet kanë treguar se hudhrat janë një trajtim i mirë alternativ për inflamacionet e mishrave të dhëmbëve. Hudhra ka veti të mira alternative kundër problemeve kërpullore dhe bakteriale. Hudhra do t'i jap gjithashtu një ndihmë shumë të mirë edhe për shkak të vetive të tyre antiplakje. Sipas ulëmtimeve, hudhra është efektive kundër plakjes. Ne rritemi dhe bëhemi të moshuar sepse trupat tanë shërojnë edhe në mënyrë të rregullt organizmin. Sidoqoftë ndonjëherë trupi ynë do të jetë paksa entuziast në këtë proces dhe mund të shkatërrojë qelizat e shëndetshme. Nga ana tjetër, përdorimi i hudhrës në recetat tuaja mund të ofrojë një mbrojtje më të mirë kundër këtyre shqetësimeve dhe të ketë një rigjenerim më të mirë të lëkurës në procesin kundër plakjes. Hudhra e freskët e forcon sistemin tuaj imunitar. Fakti që hudhra mund të kontribuojë në shëndetin tonë është ditur prej shumë kohësh. Hudhra ka qenë e njohur për shekuj me radhë për vetitë që ka kundër bakterieve, viruseve dhe kërpullave. Për forcimin e sistemit imunitar duhet të hani hudhër të papërpunuar. Kur prisni ose shtypni hudhrën, ajo çliron alicin. Kjo substancë ka shumë përfitime për shëndetin tuaj, por edhe gatimi i saj do ju bëjë që të merrni vlerat e duhura. Hudhra do të ulë presionin e lartë të gjakut. Hudhra është një nga produktet që ul presionin e lartë të gjakut. Studime të shumta kanë treguar se marrja ditore e hudhrës mund të ketë efekte afatgjata në uljen e kolesterolit. Gjithmonë duhet të merrni këshillat e një specialisti nëse doni ta përdorni në trajtimin e këtyre shqetësimeve. Është e rëndësishme ta përdorni brenda normës lejuar edhe për të marrë një zgjidhje më të mirë lehtësuese në rritjen e imunitetit. Ideja e të ngrënit hudhër mund të mos ju bëjë entuziast, sidomos kur sillni ndërmend aromën e tyre karakteristike. Por kur bëhet fjala për shëndetin, duhet të merrni parasysh gjithçka, si për shembull kur hani hudhra, të cilat kanë ndikime të jashtëzakonshme në shëndetin e njeriut. Së pari duhet të dini se hudhra përmban substanca azotike, kalium, selen, kalcium, magnez, acid sulfurik dhe fosforik. Vitamina C, D, B, më shumë se 400 përbërës mineral të ndryshëm, duke përfshirë këtu edhe antioksidantët, të cilët gëzojnë një sër vetish pozitive terapeutike.
por çfarë ndodh me organizmin tuaj nëse hani të paktën hudhër çdo ditë? Çtoksifikoni trupin. Hudhra përmban squfur, një element shumë i rëndësishëm që ndihmon trupin në çtoksifikimin dhe helmin nga metalet e rënda. Përfshirja e saj në dietën tuaj gjithashtu mund të ofrojë një përmirësim të shëndetit të kockave. Konsumi i thelbinjve të hudhrës është i këshillueshëm sidomos për femrat në menopauzë që kanë kocka të dobta. Do të ulin gjithashtu nivelin e kolesterolit në gjak. Një ndër mënyrat natyrale për të ulur nivelin e kolesterolit të keq në gjak dhe penguar oksidimin e venave është të konsumoni 4 thelbi hudhër në ditë. Hudhra do të parandalojë gjithashtu sëmundjet kardiovaskulare si dhe tensionin e lartë të gjakut. Hudhra lufton virozat e stinës. Ndryshimet e temperaturës së ditëve të fundit kanë shtuar ndjeshëm rastet e problemeve virale. Nëse jeni edhe ju ndër ata persona që kanë imunitet të dobët, shtimi i hudhrës në dietën tuaj do të jetë një element premtues kundër këtyre shqetësimeve. Të gjithë e dimë se sa e shëndetshme dhe tani është konfirmuar zyrtarisht. Ja çfarë është e gjitha. Organizata Botërore e Shëndetësisë kohët e fundit njoftoi se hudhra si një shtesë ushqimore është një ilaç i madh në luftën kundër hiperlipidemisë dhe arteriosklerozës. Hudhra është një burim shumë i mirë i shëndetit. Si një shtesë ushqimore, rekomandohet që personat që vuajnë nga yndyrnat e tepërta në gjak, problemet vaskulare, presioni i lartë i gjakut e të tjera, mund të përfitojnë shumë nga konsumi i hudhrës. Matthew Badoff është udhëheqësi i ulëntimit i cili ka sjellë dëshmi të reja për përfitimet e hudhrës në trajtimin e problemeve të zemrës. Shkencëtarët ndoqën gjendjen e 55 të pyeturve të moshës nga 40 deri në 75 vjeç që vuanin nga presioni i lartë i gjakut, obeziteti dhe kardiokirurgjia. Sasia e yndyrës dhe kalciumi në arterien e tyre u matë ndjeshëm. Ulëntimi zgjati për një vit. Një grupi i jepet placebo dhe në të edhe 2,4 mg ekstrakt hudhre. Në to prisnin derisa ajo të jepte ndikimin e saj dhe presioni arterial u ul me të paktën 80%. Hudhra është një zgjidhje shumë e mirë kundër këtyre komplikacioneve dhe efektet e saj do të jenë gjithashtu në dobi të shëndetit si një benefit shumë i mirë për shtimin e vlerave të trupit. Që në lashtësi, hudhra ka qenë aleate e njerëzimit kundër një sër komplikacionesh. Ajo ndihmon në mirëmbajtjen e funksioneve dhe shëndetit të zemrës. Hudhra do të paktësojë gjasat e shfaqjes së problemeve dhe infeksioneve virale. Vlerat më të mira hudhra ju ofron nëse konsumohet e gjallë, sepse gatimi tjetërson të gjithë përbërësit mirëbërës të saj. Kohët e fundit është treguar se hudhra është një zgjidhje fantastike për të shtuar vazhdimisht në dietën tuaj. Ekspertët thonë se koha më e mirë për të ngrënë hudhër është përpara se të flini ose herët në mëngjes. Stomaku është më i brisht dhe gjithashtu vlerat e saj do të jenë edhe më të larta. Përfitimet që merrni nga konsumi i hudhrës do të jenë gjithashtu vërtet të larmishme, siç është do të ofrojë një detoks më të mirë të mëlçisë. Hudhra mund të shtypet dhe më pas të konsumohet në mbrëmje, kështu ajo do të çlirojë enzimat që luftojnë qelizat e dëmshme, toksinat dhe bakteriet. Sulfuri tek hudhra do të punojë për pastrimin e mëlçisë nga toksinat dhe metalet e rënda. Hudhra mund të cilësohet gjithashtu si antibiotiku i natës. Nëse konsumoni 1 ose 2 thelbi hudhër të grirë në mbrëmje, do të forconi sistemin imunitar edhe ai do të jetë në gjendje të luftojë të ftohurën dhe gripin. Për më tepër, hudhra gjatë natës do të pastrojë mushkërit nga sekrecionet. Hudhra është e mirë gjithashtu edhe për shëndetin tuaj të lëkurës. Duke ngrënë një thelbi hudhër përpara gjumit, do të stimuloni rigjenerimin e qelizave. Ekspertët thonë se hudhra do të luftojë bakteriet që shkaktojnë akne dhe do ta mbajë lëkurën tuaj akoma dhe më të pastër. Nëse merrni medikamente për tensionin e lartë ose vuani nga tensioni i ulët, konsultohuni me mjekun përpara se ta përdorni atë. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.